AOK-ja në qeveri e ka nisë rrugën Deçan-Plavë dhe AOK-ja në qeveri ka me përfundu rrugën Deçan-Plavë. Qenë qeveri 5 vjet edhe nuk i bo asgjë. Autostrada e Dugagjinit. Është absurde me qenë pushtet 5 vjet edhe me premtu me përfundu rrugën Deçan-Plavë ku nuk është investu asnjë cent këto 5 vjet. AOK-ja në qeveri e ka nisë rrugën Deçan-Plavë dhe AOK-ja në qeveri ka me përfundu rrugën Deçan-Plavë. Është absurde me thonë që kena me përmbyll autostradën e Gjilanit kur ke qenë qeveri 5 vjet edhe nuk i bo asgjë. Dhe AOK-ja ka nisë projektin e autostradës Prishtinë-Gjilan dhe ka me përfundu autostradën Prishtinë-Gjilan. Po ashtu është absurde me thonë që kena me kry këtë autostradë ku një urë të Liçeni Badovci 3 vjet është dash me prit për me ndërtu atë urë. Është absurde me përmendu projekte tjera ku për shembull rruga Klin-Gjakov ka qenë e filluar ku në qeverisë Haradinaj edhe thjesht ajo rrugë ka me të mërshme. Me AOK-n qeveri ka me u përfundu rruga që e lidh Klinën me Gjakovën. Po ashtu është absurde me përmendu mbylljen e magjistrales Prishtinë-Pej, derisa ke qenë qeveri dhe tek vitin e fundit ke fillu me punu diçka aty. Prandaj me AOK-n qeveri qysh edhe ka fillu, ka me u përfundu brenda një viti magjistrala Prishtinë-Pej. Po ashtu 5 vjet në qeveri, mos me mujt 26 kilometra të magjistrales Prishtinë po do je me përfundu, me AOK-n ka nisë dhe me AOK-n ka me u përmbyll rruga Prishtinë po do je. Po ashtu është absurde me premtu që keme kry rrugën Prishtinë-Mitrovic, ku ke qenë 5 vjet qeveri dhe nuk ke mri me kry pak kilometra me lidh Prishtinën, me Vushtrën edhe me Mitrovicën. Po ashtu jemi pro unazës së Prishtinës, unazës jashtme, sepse është mjaft e rëndësishme dhe Ramush Haradinaj kryeminist ka tregu edhe ligjin për Prishtinën, edhe për Pallatin e Rinisë, ka tregu që si kryeminist din me bashkëpunu me gjitha komunat, edhe normalisht ka me bashkëpunu edhe me komunën e Prishtinës, sepse është e nevojshme unaza jashtme e Prishtinës, dhe ajo që është më e rëndësishme është autostrada e Dugagjinit. Pra ne kemi projektin më madhor infrastrukturor, autostradën e Dugagjinit, e cila lidh komplet rrafshin e Dugagjinit, që ka mbi 600.000 banor, nga Mitrovica e lidh Istogun, e lidh Klinën, e lidh Pejen, e lidh Deçanin, e lidh Jonikun, e lidh Gjakovën, Rahovecin, edhe lidhet me autostradën deri në Prizren. Por këto janë projekte që kanë me u përmbyll brenda mandatit tonë në qeveri.